që festat e fund vitit të marrin kuptim të plot në tryezën e natës së ndërimit të viteve, duhet të jetë e pranishme edhe baklavaja, tradit e vjetër e shqiptarve. Disa familje zgjedhin që ta blejnë e disa të tjerë që ta bëjnë vetë në shtëpi. Për të përgatitur një baklava tradicionale në shtëpi, duhet 1 kg gjalp, 2 kg ara, 10 kokra ves, një gotë vaj, një gotë qumësht, një gotë kos, si edhe mili, pa dyshim. Dhe për të bërë shërbetin, duhet 1 kg e gjysmë sheqer, si dhe 1 litër ujë. Produktet për të bërë një baklava në shtëpi kushton 28.000 lekë. Për ata që zgjedhin që baklavan ta ken gati, pasi qërit ka nisur prodhimin që në fillim të muaj dhjetor, më e preferuara mbetet ajo me arra. Këtu në dyqanin ton preferohen më shumë baklavat tradicionale që janë me arra, por preferohen edhe baklavat me pistakjo. Kemi filluar që në fillimin e muaj dhjetor, do më thëmë filluan të shiten shumë baklava. Tani këto ditë shiten më shumë tradicionalet edhe me pistakjo. Ndërsa të tjerat provohen, të më thëmë me copa, i marin edhe i provojnë. Tepsit mesatare shkojnë 25 e sipër, sepse janë me kilogram, 10.000 lek kilogrami është baklavaja tradicionale. Kjo tepsi këtu, e cila është mesatare, sa kushton? Kjo shkon diku 32.000 lek. Atëherë, për shkak të fluksit, se janë dhe festa tani, duhen 2 ditë që të përgatitet dhe janë gati. Nga një vëzhgimi raport të vërë rezulton se pavarësisht rritjes së kostos, pjesa dërmuese e familjeve shqiptare do ta kenë këtë ëmbëlsirë tradicionale në tryezë. E të tjerë do të zgjedhin lloje të tjera, kryesisht kadaifin apo shërqiparen për të ëmbëlsuar natën e ndërimit të viteve.